Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Zip, sot do ta shënon 4 prill, është ditë e njëjtë, do të jemi bashkë me ju për rreth 90 minuta për të përcjell informacionat më të fundit dhe për të trajtuar ato tema si gjithnjë me lidhje me aktualitetin që kemi përzgjedhur edhe sot për ju. Mirëmëngjes të lirë. Mirëmëngjes vjen, mirëmëngjes të dashur teleshikues, sot do të ndalemi sërish tek lëvizjet më të fundit që janë bërë në politikën shqiptare. Gjatë ditës së djeshme, Lëvizja Socialiste për Integrim pas mbledhjes së kryesisë ka pranuar ftesën e Partisë Socialiste për të dalë në një koalicion parazgjedhor në procesin elektoral të qershorit të këtij viti, një koalicion në cilin ata pretendojnë se do të jenë forca fituese absolute, do të qeverisin vendin pas muaj qershor. Megjithatë, pas këtyre veprimeve të ditës së djeshme, kryeministri i vendit ka zëvendësuar menjëherë të gjithë ministrat e tërhequr tashmë të Lëvizjes Socialiste për Integrim me ministra me emra të rinj, të cilët do t'i bashkohen kabinetit të kryeministrit edhe në këtë muaj të fundit të qeverisjes së tij deri në procesin e arshëm elektoral. Kanë qenë këto disa nga lëvizjet të befta të ditës së djeshme, lëvizjet të pritshme në fakt mbas takimeve të hetshme që kanë qenë që në nisje të kësaj jave, kanë qenë këto lëvizje të cilat kanë konfirmuar edhe një herë tjetër shkëputin përfundimtar të Lëvizjes Socialiste për Integrim nga majoranca aktuale qeverisë nga Partia Demokratike. Ndërkohë që një tjetër çështje, të cilën ne do ta trajtojmë sot përpos kësaj, është ajo që ka të bëjë me atë se çfarë ndodh në teren tashmë me bashkimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim me Partinë Socialiste. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve tashmë duket se balanca do tanoj 4 me 3 në favor të partisë të opozitës, pra të pakicës. Antarët e propozuar prej forcës politike të Partisë Socialiste janë 2, një antar është i Partisë Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, një tjetër i Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, çka do thotë që numri i tyre shkon në 4, ndërkohë që ata të propozuar nga majoranca qeverisës janë 3. Por përpos Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilin edhe zoti Meta gjatë ditës së djeshme në komunikim me mediat e ka cilësuar si jo partijak. Ato çfarë ndodh në komisionet zonale është edhe akoma do të jemi më e prekshme e më e ndjeshme. Duket se në komisionet zonale, ashtu si e parashikon kodi zgjedhor, grupet janë të ndara, 4 me 3, dhe pra në 50% të tyre komisionet zonale në të gjithë vendin janë shumicë të opozitës parlamentare, ndërkohë që 50% pjesa tjetër janë të majorancës. Kjo ka qenë ndarja e bërë deri në këtë moment, por tash me largimin e LSI-s ndryshojnë dhe balancat. Madje në rast se Partia Bashkimin për të Drejtat e Njeriut shkon me Partinë Socialiste dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim, rrezikojmë që komisionet zonale të jenë në favor të opozitës, pra në masën 5 me 2. Gjithsesi, këto janë të gjitha çështjet të cilat ne do t'i shtjellojmë në studio sot për parë se cilat mund të jenë veprimet të mëtejshme të kryeministrit Berisha, të majorancës parlamentare për të shmangur një raport të tillë në KZAZA. Është zyrtarizuar tashmë koalicioni parazgjedhor mes PS-s dhe LSI-s, por jo ai me PBDN-n. Në fakt gjatë mbrëmjes së djeshme zoti Dule ka patur një takim me liderin e opozitës me kryetarin e Partisë Socialiste zotin Rama, sigurisht që pritet ndoshta një bashkim i mundshëm edhe i PBDN-s me këto dy forca politike, pra me Partinë Socialiste dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrimin, koalicionin e madh opozitar që do të drejtohet zgjedhjeve të qershorit. Ne do të flasim gjithashtu sot edhe të dhëna për dhënat e fundit të Institutit të Statistikave në lidhje me ekonominë tregues optimist. Duhet thënë ka patur sërish një tjetër ulje të remitancave gjatë 2012-s, ndërkohë që rritja ekonomike raportohet në masën 1.6%. Sipas Instatit, përtej pritshmërive dhe raportimeve të bëra më herët nga qeveria për një rritje ekonomike deri në masën 3% gjatë 2012-s. Do të flasim gjithashtu edhe për një projekt restaurimi që është nisur prekosh në fakt nga Arkivi Qendror Shqiptar i Filmit, por që do të vazhdojë edhe me filma të tjerë që janë në radhë për tu restauruar, bëhet fjalë për prodhimet të viteve 70. Fillimisht do të ndjekim se çfarë ka ndodhur në 24 orët e fundit në fleshin informativ. Për 40 minuta, kryetari socialiste Edi Rama dhe ambasadori Komisionit Evropian në Tiranë Etore Seku i kanë diskutuar në selinë e Partisë Socialiste situatën politike në vend. Vet diplomati lart i quajti zhvillimet e fundit si drithëruese, ndërkohë aleatët e Ramës, Gjinushi dhe Milo kanë shprehur rezerva për një aleancë parazgjedhore mes PS-s dhe LSI-s. Pas reagimeve të shumta që solli ftesa për LSI-n, lideri socialist Edi Rama ka nisur takimet me strukturat e PS-s për të shpjeguar vendimin e fundit të kryesisë. Nga Lezhë, Rama tha se prioritet mbetet largimi i Berishës nga pushteti dhe kjo nuk mund të realizohet pa u bashkuar të gjithë.
Largimi i LSI-s nga koalicioni qeveritar nuk është një dramë, por një moment reflektimi për të djathën. Deklarata vjen nga kryetari republikan Fatmir Mediu, i cili në aktivin e degës e Tiranës, tha se shanset për fitore në zgjedhje janë shumë të mëdha. Zëvendës ministri pushtetit vendor Ferdinand Poni mohon pretendimet e opozitës për duplimet në listat e votuesve, duke sqaruar se ka vetëm 3.000 të tilla, por zoti Poni pranoi se plot 405.000 persona kanë adresa të pa identifikuara. Rezoluta për veprimtarinë e Këshillit Kombëtar të Radio Televizionit është miratuar vetëm me votat e demokratëve në Komisionin e Medias. Socialistët kundërshtuan, ndërsa kryetaria e komisionit Valentina Leska i tha se vetë drejtuesit e KKRT-s pohuan në raportimin e tyre se kishin dështuar në një seri çështjesh në vitin 2012. Ndryshimet në kodin penal të sjella nga qeveria parashikojnë dënime deri në 40 vjet burg për krime të rënda brenda familjes, vrasjen e policëve apo gjakmarrjen, por gjatë diskutimit në Komisionin e Ligjeve, ministri i Integrimit Bregu propozoi deri në 2 vjet burg edhe për burrat që kryen marrëdhënie me forcë me gratë e tyre. Opozita ka denoncuar një tjetër premtim që si pasaj nuk është mbajtur nga Partia Demokratike. Deputetja socialiste Eglantina Gjermeni tha se ndima ekonomike është shumë e ulët në raport me shtrëngtimin e jetesës. Bisedimet maraton mes kryeministrave Thaçi e Daçiç në Bruksel kanë dështuar. Baronesha Ketrin Ashton, e cila ndërmjetësoi raundin final të takimeve, tha se hendeku me spalve për veriun e Kosovës ishte i thellë. Megjithatë, palët kanë ende kohë për të rishikuar qëndrimet e tyre në funksion të arritjes së një marrëveshje për bashkësinë e komunave serbe. Pas vendimeve të gjykatës administrative, Komisioni Shtetror Zgjedhor në Maqedoni konfirmoi përsëritjen e votimeve në Dolne dhe Strumic për shkak të parregullsive të evidentuara me listat zgjedhore. Komisioni theksoi se raundi i dytë për balotazhin në 29 komuna do të mbahet ditën e diel. I akuzuari për vrasjen e 4 policëve Dritan Dajti ka mbetur sërish pa mbrojtje ligjore. Drejtuesit e dhomës të avokatisë refuzuan të jenë avokatët e tij, çka ka detyruar trupin gjykues të informojë presidentin Ishani si kryetari Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Dalja nga shtrati e liçenit të Shkodrës ka rikthyer për mbytjet në qytetin verior. Pedonalja, por edhe shumë banesa në lagjen Livad, janë në nui që nga mëngjesi të mërkurës. Ndërkohë situata është keqësuar edhe më shumë në fshatin Obot, i cili prej më së tre javësh është i izoluar. Rëshqitja e dherave ka bllokuar sërish aksin nacional Fier Tepelen. Gjatë natës është hapur vetëm një kalim për makinat, por situata mbetet problematike pasi masivi i dheut vazhdon të bjerë, ndërsa në Kukës, një fshat buz liçenit ka mbetur izoluar pas rritjes së nivelit të ujit. Qeveria ka miratuar dhënien e truallit pranë parlamentit për ndërtimin e xhamisë së re për komunitetin musliman. Gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri Berisha ka theksuar rëndësinë e ngritjes së një xhamie të madhe në kryeqytet për të përmbushur nevojat e besimtarëve islam. Të ishin lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të 24 orëve të fundit. Ju klikoni në vizionplus.tv për të informuar edhe me të tjera lajme e zhvillimet, të cilat në këtë faqe zyrtare updatohen minutë pas minute. Ju do të merrni gjitha informacionet përkatëse të duhura në momentin e dur. Ndërsa për të konsultuar një ditë përpara në lidhje me temat që diskutohen në ZIP, mund të klikoni në faqen tonë në Facebook ZIP Viz Vision Plus. Do të ndjekim tani parashikimin e motit për ditën e sotme, dhe sot vendi ynë do të karakterizohet nga një moti alternuar me vranësira të shoqëruara me rreshje lokale dhe kthjellime të herë pastershme, ndërkohë që temperaturat do të pësojnë një rritje të lehtë në vlerat minimale dhe maksimale të tyre me 1 deri në 2 gradë Celsius. Do të ndjekim tani kalendarin historik për të parë zhvillimet kryesore ndër vite që lidhen me 4 prillin. Këto janë disa nga ngjarjet më të rëndësishme historike ndër vite nga vendi dhe bota që lidhen me datën 4 prill.
Në vitin 1617, vdiqë John Napier, matematicien i njohur skocez. Ai ka një merit të madhe në fushën e matematikës, pasi ishte i vetmi që shpiku konceptin e logaritjeve. Në vitin 1917, lindi Margaret Duras, shkrimtare franceze. Ajo është një ndër emrat më të shquar të letërsisë franceze. Romani më i shquar i saj titullohet Dashnoria. Në vitin 1929, vdiq Carl Benz, inxhinier makinash dhe shpikës gjerman. Njihet si krijues i makinës së famshme Mercedes-Benz. Në vitin 1949, u nënshkrua në Washington nga 12 vende, traktati Atlantikut të Veriut i cili krijoi një aleancë të mbrojtjes së ndërsjellët. Në vitin 1975, u themelua faqja më e famshme e rrjetit kompjuterik Microsoft. Themeluesit e saj ishin magnatët e mëdhenj Bill Gates dhe Paul Allen. Në vitin 1999, shefat e diplomacisë amerikane, italiane, britanike, gjermane dhe franceze rand akord për nevojën e dislokimit të një force ndërkombëtare të sigurimit në Kosovë për të garantuar kthimin e kosovarëve në shtëpitë e tyre. Në vitin 2000, Shqipëria nënshkroi në Strasburg protokollin europian për heqjen e dënimit me vdekje, vendi ynë zëvendin e 40 të anëtarëve në organizatën europiane që angazhohet zyrtarisht për heqjen e dënimit me vdekje. Shohim horoskopin tani, çfarë thon yjet për dashurinë dhe për paratë. Dashi, do të jetë një ditë me probleme në fushën e ndjenjave. Ana financiare parashikohet delikate, prandaj tregoni të vëmendshëm. Demi, një takim në planin shpirtëror do t'ju mbush me optimizëm. Hëna do të favorizoj sektorin financiar. Binjakët, sot do t'jeni pjesë e surprizave të bukura në raportin shift, me buxhetin bëni më shumë kujdes. Gaforja, duhet të jeni më të hapur me partnerin, me financat jeni pak dobët këtë periudhë. Luani, parashikohet një ditë e mbarë për të gjithë ata që janë shift, financiarisht nuk keni për çfarë të shqetësoheni. Virgjëresha, kujdes nga grindjet pa shkak me partnerin, ana financiare do të përmirësohet falëndimës së një personi me pozitë. Peshorja, fusha e ndjenjave do të jetë e qetë, perspektivat financiare do të jenë të shkëlqyera. Akrepi, tregoni për kushtim dhe jini më të arsyeshëm me partnerin, yjet do t'ju ndihmojnë të përmirësoni të ardhurat. Shigjetari, energjia juaj pozitive do t'jetë për t'u admiruar, falmarrëdhënies pozitive me partnerin, me financat bëni më shumë kujdes. Britsjapi, sot do të mbizotroj një klim sensualiteti, të ardhurat materiale nuk do t'jenë favorizuese. Ujori, melankolizmi që ju ka pushtuar po ndikon negativisht në planin shpirtëror, edhe për sektorin financiar duhet të mendoni më seriozisht. Peshqit, më në fund do të arrini një klim pozitive me partnerin, është koha për iniciativa financiare, prandaj ju duhet më shumë guxim. Do të lexojmë tani informacionet më të fundit që vijnë nga faqet tona në internet. E nisim me BBC Online, shkrimi kryesor Shtetet Bashkuara që përforcojnë sistemin e mbrojtjes pas kërcënimit të ardhur pranë nga Korea e Veriut për një sulm bërthamor. Ndërkohë, Obama, i cili bën një tjetër nism për të shtyrë përpara pra me armbajtjen, me çështjen e armbajtjes, një debat pra i hapur sigurisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe pas ngjarjes së fundit të ndodhur në shkollë në Connecticut, ndërkohë që shkencëtarët, studiuesit kanë koduar një manual kundër virusit HIV, pra virusit vdekje prurës HIV. Japonia, e cila pritet të ndërmarë disa masa të rëndësishme që stimulojnë rritjen ekonomike dhe Argentina që ka deklaruar ka shpallur zi kombëtare pra pas përmbytjeve që kanë goditur vendin duke marrë jetën më shumë se 50 personave në La Plata por edhe në Buenos Aires. Kalojmë tek faqja e CNN-it në internet edhe këtu në qendër të vëmendjes situata në Gadishullin Korean tashmë Korea e Veriut paralajmëron për momentin e shpërthimit i cili është afër sipas zyrtarëve pra të Koresë së Veriut, ndërkohë një shkrim, një reportazh që vjen nga Afganistani duke luajtur sportin e preferuar pra të talebanëve është ky një reportazh pra në faqen e CNN-it versionin online. Një tërmet që ka goditur brigjet e Filipineve është një tjetër zhvillim dhe 10 persona që kanë humbur jetën në një shkëmbim zjarri pra në Afganistan.
Në rripin e Gazës, Izraeli dhe palestinezët kanë shkëmbyer pra goditje me raketa, me styrapore dhe bombardime aerore të zhvilluara nga autoritetet izraelite në rripin e Gazës. Kalojmë tek agjencia e lajmeve Reuters, Shtetet e Bashkuara që paralajmërojnë pra përforcimin e sistemeve të mbrojtjes, ndërkohë që ka ardhur edhe paralajmërimi më serioz, duhet thënë, bërë deri tani nga ana e autoriteteve të Koresë Veriut. Obama që ka ndërmarr një reform për të ulur rrogat, për të shkurtuar rrogat e punonjësve federal, madje ka vendosur gjithashtu të ulë edhe të ardhurat e tij, pra rrogën e tij me 5%. Një shkëmbim zjarri që ka ndodhur mes forcave të sigurisë dhe talebanëve në Afganistan, i ka marrë jetën 10 personave, është një tjetër lajmë që përcidet në faqen e Reuters. Kalim të agjensia italiane lajmeve TGCOM dhe kjo në qëndër të vëmëndjes ka situatën në Kore. Korea e Veriut ka autorizuar sulmin bërthamor, shëbat janë të paralajmëruara, mund të përdorim pra sistemet tona bërthamore, është ky paralajmërimi konkret që vjen nga Pyongyangu zyrtar, ndërkohë që Obama ka urdhëruar përgatitjen e sistemeve mbrojtëse amerikane, ndërkohë që kanë ardhur kritika tash pra nga Rusia dhe nga Pekini zyrtar, dy aleat tradicional pra të Koresë Veriut. Me situatën politike në Itali, drejt një takimi mes Berlusconit dhe Bersanit, ndërkohë që Renzi deklaron duhet marrveshje me PDL-n ose duhet shkojmë menjëherë pra në zgjedhje të reja. Ky është pra edhe zhvillimi kryesor më i rëndësishëm që vjen nga Italia, nga zhvillimet politike atje, nga Champions Liga Reali që në një farë mënyrë ka prenotuar gjysmën finale duke fituar me rezultatin e pastër 13-0 në ndeshjen e parë, pra të luajtur mbrëm me turqit e Galatasaray. Ndërkohë që takimi tjetër mes Malagës dhe Borussias së Dortmundit ka përfunduar 0-0 me rrjeta të paprekura. Kalojmë tek Corriere della Sera, edhe këtu shkrimi kryesor është ai për situatën në gatishullin korean. Korea e Veriut që deklaron i hap rrugën sulmit të bërthamor në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një zhvillim serioz ky që ka tërhequr vëmendjen e të gjitha mediave ndërkombëtare. Qeveria, trysnia që po ushtron Renzi me deklarata, jemi duke humbur kohë. Është këtë deklarata e bërë pra nga numri 2 i partisë së Bersanit. Përmbytjet në Buenos Aires raportohen për të paktën 54 viktima, mëtej shkrimet nga sporti, ndeshja e serisa e luajtur gjatë ditës së djeshme, Interi i pamëshirshëm, por edhe shumë praktik, duke fituar kundër Sampdorjes në shtëpinë e kësaj të fundit. Ndërkohë që ka ndodhur edhe një, le të themi, incident gjatë këtij takimi, Cassano është zvendësuar dhe nuk e ka preferuar, pra nuk e ka pritur mirë një gjë të tillë dhe ka reaguar ndaj trajnerit Stramaçoni. Shkurtimi i shpenzimeve preket edhe Obama, i reduktohet rroga me 5%, është një tjetër lajm që vjen dhe përcidet në faqen e Corriere della Sera, mëtej nga Champions Liga, Real Madrid që ka shtypur Galatasaray duke fituar me rezultatin 13-0, ndërkohë që ka përfunduar barazim përballja mes Malagës dhe Borussias Dortmundit. Kalojmë tek The Guardian, një speciale, një shkrim ekskluziv në versionin online të gazetës britanike, publikohen dokumentet që tregojnë sekretin e super të pasurve dhe mënyrën se si ata i fshihen tatimeve, pra duke i quar pasurit e tyre në British Virgin Islands. Pra është ky një shkrim special që përcidet në faqen e The Guardian e internet. Mëtej, Korea e Veriut është një kërcënim dhe një rrezik real, paralajmërojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të vjuar edhe këtu me artikujt sportiv, Real Madrid Galatasaray 3-0 dhe Malaga Borussia Dortmund 0-0. Këto ishin informacionet më të fundit nga portalet tona në internet. Kthehemi në vend, shohim një tjetër material që ne kemi shkëputur nga zhvillimet e ditës së djeshme. Në fakt, në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, dje në kuvend ka raportuar ERE, një raport në cilin tashmë Komisioni do të i paraqes me rezolut në kuvendin e Shqipërisë. Shohim çfarë ka ndodhur dje. Diskutimi i aktivitetit gjatë vitit 2012 të endit regulator të energjisë u shoqërua me debate të forta në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese.
Si pas opozita, serëri deri tani mban përgjegjësi për dy çështje mjaft themelore, dështimin e privatizimit të ÇEZ dhe situatën monopol që mbetet në linjat e transmetimit të tensionit të lartë. Po si është e mundur, Vall, që nga një trumpetim i suksesshëm dhe më vonë në dështim askush nuk mban përgjegjësi në lidhje me atë që ka ndodhur? Si erdhi ky dështim i ÇEZ-it? Pa pritmas? Apo u zhvillua gradualisht? Çfarë analize është bërë? Cilat janë shkaqet? Jemi vetëm një fond të rajonit në Europë që nuk jemi lidhur me rrjetin evropian 400 lidhje. Shikoni hartën e Maqedonisë. Është lidhur jo vetëm me fondet kufitare, por ka edhe unazën e brendshme. Shqipëria është zero. Ka vetëm lidhje me marrjen e zi, furnizuese, përmes që importon energjinë e tij nëpërmjet Serbisë. Kemi një lidh 220 kV që mbulon furnizimin me energji për Kosovën dhe për ne dhe shkëmbimin e energjisë. Kuptohet që ne jemi në momente që po eksportojmë dhe shkëmbimin e energjisë të mjaftueshme midis dy shteteve, njëkohësisht interkonjunksioni midis Greqisë dhe Malit të Zi mbulon plotësisht prodhimin ton shqiptar dhe importin ton në lidhje me Europën. Jashtë dyerve të komisionit i pyetur për performancën e deritanishme të kompanisë që shpërndan energjinë, kreu i ERES u shpreh se deritani kompania ka ulur në mënyrë të ndjeshme shpenzimet për paga, ndërkohë që arkëtimet kanë mbetur në nivele të njëjta. Është zvogëluar në mënyrë të ndjeshme shpenzimet operative të kompanisë. Ka përmirësim në mbledhjen e legëve, ka përmirësim edhe për humbjet. Pak a shumë ndoshta edhe arkëtimet kanë qenë aty afër e thash me 2-3% krahasimi me përposhmet. Deri tani ÇEZ shpërndarje po shlyen borxhet që kanë ndaj operatorëve të tjerë si KESH dhe OST. Por gjithçka do të varet nga rezultatet që administratori Risa Hidollapi do të nxjerrë në arkëtime. Dy ditë më parë edhe kryeministri Berisha organizoi një takim me krerët e sektorit energjetik, ku në fokus qëndronte përmirësimi i furnizimit dhe shpërndarjes së energjisë në zonat problematike. Flasim tani për diçka tjetër, duke qenë se jemi në prill dhe po afron vera, sigurisht që të gjithë po bëhen gati për të prenotuar pushimet e tyre, sigurisht që në verë ka edhe një sezon dasmash, pra njerëzit martohen shumë më tepër në verë sesa në stinat e tjera, dhe agjencitë e specializuara të turizmit janë duke bërë edhe sugjerimet për kace për gjithë ato çiftet e reja se ku duhet të kalojnë muajin e mjaltit. Vera është stina e preferuar e çifteve për të finalizuar dashurinë e tyre në martesë, kjo edhe për faktin se mund të shijojnë buzdetit muajin e tyre të mjaltit. E nëse jeni duke u marrë me përgatitjet e fundit, agjencitë më të mëdha turistike në Europë ju vinë në ndihmë duke listuar plazhet ideale për muajin më të veçantë. Në vend të parë renditet të plazhi Matira në Bora Bora, ishullin oqeanin paqësor. Natyra magjike bën që të harohet realiteti e të jetohet një ëndër. E veçanta e këtij ishulli është se në mbrëmje një pjesë e madhe lokaleve luajnë muzikë të qetë romantike, e përshtatshme për të sapo martuarit. Në vend të dytë ndodhet plazhi Maikau në Tajland. Si një nga destinacionet më të qeta e të paprekura të Tajlandës, ky plazh është unik dhe original, duke u krenuar me mungesën e hoteleve dhe jetës së natës. Synimi për këtë pikë turistike është shijimi i plotë i natyrës. Ishulli Manda, Kenya ka vetëm 16 vila, 14 km plazh të izoluar dhe një pyll të bukur bregdetar, që është shtëpia e botës së egër të Kenias. Përveç këtij ishulli i Mandës mbetet i papopulluar. Virgin Gorda është oazi i tretë më i madh në Morinë e Ishujve të Virgjër Britanik. Nëse zgjidhni të bëni muajin e mjaltit këtu, do të mund ta gjeni veten duke u relaksuar në plazhet e shkërtuara, duke përqafuar ritmin e ngadalë të përditshmes, duke eksploruar pishinat shkëmbore dhe duke ecur në përshtigje të fshehura. Jo më pak mbres lënës mbeten edhe plazhet Cambridge në Bermuda. Këto janë të gjitha destinacionet turistike, sigurisht më të kërkuara, të paktën për ne shqiptarët, vështirë se do të ketë, të themi, masivitet të personave të cilët do duan të kalojnë pushimet në këto vende, ose do të kenë mundësi mbi të gjitha se mbeten gjithsesi, sigurisht do duan. Mbeten gjithsesi destinacionet më të rëndësishme botërore për të kaluar pushimet edhe muajin e mjaltit, sidomos. Sidomos muajin e mjaltit dhe me një kosto jashtëzakonisht të madhe, monetare.
Mirë, do të shohim tani cilët janë titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. Do të ndalim me fillimisht gazeta Panorama. Titull kryesor i kësaj të përditshme, Nishani dekreton, Berisha emëron dy ministra jashtë Partisë Demokratike. Alim Kosova të shëndetësia, Visazhiti të kultura, Bumçi të diplomacia dhe Mima tek ekonomia. Majoranca me 72 vota. Ky është titulli kryesor i faqes 2 dhe 3, është shkrimi zgjeruar, ndërkohë që është titull apertur i gazetës Panorama në numrin e saj të sotëm. Kadeli largohet nga Partia Socialiste, Braçë, kryesia as pro e as kundër, një shkrim tjetër këy në faqet e brendshme të kësaj të përditshme. Postët që humb LSI në administrat, Meta pranon ftesën e Partisë Socialiste të ekuilibrohet pushteti. Kryesia LSI vendos pro koalicionit me Partinë Socialiste, Meta me 21 janarin të merren historianët dhe arkeologët. Këto janë disa nga shkrimet më të rëndësishme të evidentuara dhe si shkrimet kryesore, ndërkohë që të tjerë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama, sot vinë shkrimet topi koalicioni PSLSI si anije me busull të prishur, kreu i FRD të hapur për të zhgënjyerit. Mëtej Tiran Ryshfeti arrestohet pedagogu i inxhinieris, një shkrim tjetër këy në faqet e brendshme të kësaj gazete. Ligji i ri ushtarakëve u ndalohen mitingjet, shkrimi plot në faqen 9. Në rubrikën e opinioneve dhe editorialeve, sot në gazetën Panorama, nga mentor Nazarko mund të gjeni shkrimin mesazhet e ikjes së Metës, ndërsa Edi Rama vjen me një letër të hapur si gjithnjë juaj Edi Rama. Nga Gilman Bakalli do të gjeni një tjetër shkrim si ta lexojmë historinë pa e zotëruar atë, një shkrim këy në faqet e brendshme të kësaj gazete. Mëtej, përse minoriteti grek do të votoj Partinë Demokratike më 23 qershor, është një shkrim tjetër ky në faqen 18 nga Kosta Barka. Largojmë nga gazeta Panorama, kalojmë të gazeta Mapo në këtë moment, shohim titujt dhe shkrimet më të rëndësishme të faqes së saj të parë. Ministra të rinj Berisha hap qeverin për të përndjekurit dhe shoqërinë civile. Kryeministri emëron Visazhitin si ministër kulture, Alim Kosovën të shëndetësia, Florian Mimën tek ekonomia dhe Aldo Bumçin të diplomacia. Nishani dekreton në mesnat. Sot votimi në kuvend ku majoranca synon 73 vota edhe me mbështetjen deputetëve ish socialist Dritan Prifti, Aslan Dogjani, por edhe Gjovalin Kadeli. Sinjale për të mbështetur qeverinë e re. Ky është titulli kryesor i gazetës Mapo, më të informacionet të tjera në këtë gazetë, Edi Rama u bashkova me Metën se Saliu do të na vidhte fitoren. Të tjera informacione në gazetën Mapo, arrestohet pedagogu i inxhinieris, mori 20.000 lek për një provim. Qeveria e zhdor nga miratimi koncesioneve, shkrimi plot këy në faqen 6 të gazetës Mapo. Mëtej një editorial nga Armand Shkullaku, a është i humbur Sali Berisha. Debat Albert Nikola, peticioni dhe historianët tan, ndërsa nga Roland Lami vjen një koment aftësit aritmetike të Ramës. Nga gazeta Mapo, ku kemi parë titujt kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë në këto momente të gazeta Shekulli, shohim shkrimet më të rëndësishme të saj. Kriza Berisha blen 3 deputetë të Partisë Socialiste. Kryeministri pazar me deputetët e pavarur për të siguruar numrat në kuvend. Ja emrat e ministrave të rinj. LSI vendos koalicionin para zgjedhor me PS-n tërheq ministrat. Rama shpjegon formulën e suksesit në 23 qershor bashkë me LSI-n. Presidenti dekreton 4 ministrat e rinj të Berishës. Ky është titulli kryesor i gazetës Shekulli, ndërkohë një tjetër informacion në intervista Gjani Pitela, Rama dhe Meta, lider të mëdhenj, i falenderoj sot në Tiranë. Bashkimi i forcave socialiste sipas tij do të thotë fitore zgjedhjeve të 23 qershorit. Mëtej shkrimet të tjera në gazetën Shekulli, drejtorët dhe shefet e sektorve të LSI-s që largohen nga administrata. Procesi Dritan Dajti luan me policinë, gjykatës i mbarojnë avokatët në seancën e 207. Një histori në emër të fitores është një opinion nga Edi Rama në faqen 9 të gazetës Shekulli. Kemi parë vetëm disa nga shkrimet kryesore të faqes së parë të gazetës Shekulli, ndërkohë që të tjera shkrime gjeni në brendësitë të kësaj gazete, ne ndalemi tani te gazeta Shqip. Pra pas skenat e paktit Rama Meta, pikat e marrëveshjes së arritur më 28 mars ndërmjetësi një i huaj. LSI pranon zyrtarisht ftesën për koalicion parazgjedhor. Do të ketë 3 deputetë të sigurt, 3 ministri dhe kreun e kuvendit. Ky është titulli kryesor i gazetës Shqip, më të informacione të tjera. Berisha fut në qeverinë e re kandidatët për deputet të Tiranës, Alim Kosova, Visazhiti e Florian Mima. Ndërrimi i emrit të rregullat të reja, drejta do të njihet vetëm 18 vjeçarëve, është një tjetër shkrim ky, një informacion që gjeni në faqet e brendshme të gazetës Shqip. Në ministrit dhe drejtoritë e LSI-s bëjnë gati valixhet, zyrtarët e lartë pritet të paraqesin dorëheqjet. Mëtej skema e PD-s për nxjerrjen e LSI-s jashtë KQZ-s, kodi zgjedhor nuk e parashikon reformatimin, një shkrim në faqen 5.
Vrasja Lamajt largohet shefi antiterrorit në Tiranë, Sazan Cani nuk ishte informacion për kërcënimet. Bien me makinë në Shkumbin, duke çifti emigrantëve, burit 30 vjeç e gruaja 19 u bën prindër para një muaji. Ky është një shkrim të cilin gjeni të plot në faqet e brendshme të gazetës Shqip. Sinqeria juaj është një koment nga Edi Rama në faqen 3 të gazetës Shqip, ndërkohë çmimi është një tjetër shkrim nga Fatos Baxhaku në faqen 9. Shkëlqim Cani vjen me shkrimin për një ekonomi sociale të tregut. Nga Gazeta Shqip ne kalojmë në këtë moment te Gazeta Shqiptare, shohim shkrimet më të rëndësishme të faqes së saj të parë. Rama rrethim Berishës, meta e shkuara për arkeologët. LSI zyrtarizon largimin nga koalicioni me Partinë Demokratike. Fitore e Samajtës, Xhaxhaj Alex Nikës, Ramas më takon Kodheli më tha, harroje të kaluarën. Islami Aleancë me Kosto, braçë pazarin se bëra unë. Bamir Topi, Shqipërisi nevojite të rotacion elitash. Berisha, ne fitojmë atyru lëmë në gjallat. Milo Sjarime. Ky është shkrimi kryesor i gazetës Shqiptare, shkrimet të cilat i referohen të gjithë aktorve të politikës të cilet kanë reaguar në lidhje me Aleancën me Partinë Socialiste dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Visazhiti pse e pranova kulturën, deputet zbëhen dy punë një herë. Dekretohen në mesnat 4 ministra të rinj, ky është një tjetër shkrim në faqet e brendshme të kësaj gazete. Vëllai Ilir Xhakis, debati im me komisarin para vrasjes. Votej procedura e re, dëshmi të tre shikimis te noteri, një tjetër shkrim këy në faqet e brendshme të kësaj gazete. Çakmakët në formë ore apo lodre, qeveria ndalon shitjen, një shkrim në faqen 12 të gazetës Shqiptare. Kalojmë në këto momente te Gazeta Shqiptare.com, shohim shkrimet dhe informacionet më të rëndësishme të faqes së saj të parë. Edi Rama me batuta nga Riu Silva te fotot nudo. Takimi në Kamës, si reagoi kreu i Partisë Socialiste për Aleancën e Re me LSI. Edi Rama te heqim qafe Saliun, ndryshe humbi Mirilindjen. Po ke frikë se të vjedhin votën, mos shko vetëm, se do ngelesh si puna ime te ajo foto. Lakurish, një shkrim ky i plot nga faqja 2 deri në faqen 5 të gazetës Shqiptare.com. Të tjerë shkrime në këtë gazetë, analizat bashkimi i votave të 2011-s nxjerr PS LSI me 78 deputet. Mëtej, qeveria e re pa LSI, ministrat e rinë bunë që gjithi Kosova e Mima, zëvëndës krye ministrë më qërem të faj. Dy muaj para garës, bie makina në Shkumbin, një familje e humbur, ekipet e shpëtimit nuk kanë lokalizuar trupat e nënës, babajt dhe foshnjës. Shkrimi plot kjo në faqet e brendshme të gazetës Shqiptare.com në numrin e saj të sotëm. Edhe në këtë gazetë vjen komenti i kreut socialist Edi Rama për të larguar të keqen e njohur, ndërsa një tjetër koment nga Frim Krasniqi në këtë gazetë sot është shkrimi fundi i politikës. Gazeta Shqiptare.com, kalojmë të gazeta Tema në këto momente, shohim shkrimet më të rëndësishme të faqes së saj të parë. Ikën LSI, Berisha përsëri shumicë me deputet socialist. Ilmi Deda, vrasës i tim vëllai është Sali Berisha, një shkrim tjetër këy në faqet e brendshme të kësaj gazete. Mëtej drejt barazis me të keqen, një shkrim në faqen 9, ndërsa në faqen 10, rilindje për Monika Levinskin, një shkrim që gjeni në gazetën Tema në numërin e saj të ditës së sotme. Kosova te shëndetësia, Mima te kmet, Bumçi te diplomacia, është ky shkrim që referohet ndryshimeve në kabinetin qeveritar. Berisha ironizon, unë do marë mandatin e tretë, Rama e Meta do marën gjallat, një shkrim në faqen 4. Bregu, burg burit nëse bën seks pa dëshirën e gruas. Majko, i di flamuri këto propozime? Është një shkrim që gjeni në faqen 7 të Temës në numrin e saj të sotëm. Editorial nga Mero Bazë me Kokulur, një shkrim në faqen 8, ndërsa në këtë gazet gjithashtu pasqyrohet shkrimi si gjithë një juaj Edi Rama. Nga gazeta Tema, kalojmë në këto momente te gazeta Dita. Shohim shkrimet më të rëndësishme të saj. Meta po, dritëroa golli Aleancë normale, nuk kemi pse të çuditemi. Më mirë shok se zotërin. Adem Harçi ngjall kritika, por të mos harrojmë që po bëhet për një qëllim të madh. Dhe Ilir Metaj, shikoni filmin Lincoln dhe do kuptoni vendimin e fundit të Edi Ramës. Meta jo, Daud Gumeni, ndoshta kanë kërkuar Amerikanët, por ishte e panevojshme. Genc Burimi, shoh mendjen e Spartak Ngjeles pas marveshjes, ka rrezik rrjedhje vote. Dhe Artan Duka, 12 pikë pyetje mbi marveshjen dhe morali munguar i një bashkimi të vonuar. Janë këto pra disa nga komentet pro dhe kundra bashkimit PSLSI që gjeni sot në gazetën Dita. Kalojmë në këto momente të titujt sportiv, të medjave sportive në vënd, Gazeta Sporti Shqiptar, Gazeta, më falni, Gazeta e Sportit vjen me titullin kryesor, Kupa nuk një fitues.
Skënderbeu mbyll listë ndeshje e cila ka përfunduar 1-1, ndërsa Kukës Laçi një ndeshje e përfunduar barazim 0-0. Të tjera shkrime në Gazetën e Sportit do të gjeni gjatë ditës së sotme. Ne kalojmë në këto momente te Gazeta Sport Express, shohim shkrimet më të rëndësishme të faqes së saj të parë. Dridhen kampionët, Kupa Zbardh Këllçët e pretendentëve, dy barazimet shtyjnë për ndeshjen e kthimit fatin e finalistëve. Mbyllës e Laçi japin sinjalin që në 90 minutat e para bëni kujdes me ne. Ky është një shkrim të cilin gjeni të plot në faqet 2 dhe 3 të kësaj gazete. Shënsoi shanset për finale 51% me 49 për Bylisin. Trajneri Ballçioti dedikon suksesin e parë presidentit, megjithatë shton Skënderbeu nuk ishte në ditën e tij. Për të qenë sinqert, nëse korçarët japin 100% të mundësive të tyre, mund të kualifikohen ata në finale. Një tjetër shkrim në gazetën Sport Express, takaj apeliosës mblidh skuadrën nuk jeni në vete. Shkumbini kundër pedal, dalim ne në finale. Të janë disa nga shkrimet që gjeni në gazetën Sport Express, me të cilën ne kemi përfunduar leximin e titujve të parë të gazetave më të mëdha në vend. Do të kalojmë tani në një tjetër moment, do të flasim për të dhënat e fundit të instatit, që në një farë mënyre vërtetojnë zyrtarisht krizën ekonomike që ka plakosur tashmë edhe Shqipërinë, ka raportime për rënje të remitancave ose ndryshe të ardhurave që vinë nga emigrantët edhe për vitin 2012. Do të ndjekim fillimisht një insert dhe do të kthehemi në studio për të diskutuar me Genti Beqirin. Nuk ndalet rënja dërgesave të emigrantëve sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë. Në vitin 2012 dërgesat e tyre arritën në 680 milion euro, një nivel ky më i ulti në 10 vitet e fundit. Ndërsa krahasuar me një vit më parë, rënja e remitancave është vetëm 2%, po ti referohemi me 3 mujor fund viti vjen të mbetet sezoni ku emigrantët sjellin para në familjet e tyre në Shqipëri. 2010 ka qenë viti me rritjen më të lartë të këtij treguesi, e që nga ai vit transfertat e tyre kanë shënuar rënje. Ekspertët flasin edhe për një informalitet në rritje në këtë drejtim, pasi emigrantët për të shmangur komisioneve bankare i dërgojnë parat edhe dorasi. Megjithatë, efektin më të madh në këtë nivel e ka shkaktuar kriza ekonomike në dy vendet fqinj, Greqi dhe Itali. Por një tjetër arsye është edhe formalizimi i qëndrimit të emigrantëve kryesisht në shtetet e Europës, çka ka bërë që ata të shkëpusin gradualisht marrëdhëniet me Shqipërinë për shkak edhe të bashkimit familjar. Prekohësh ekspertët kanë ngritur shqetësimin se pas rënies së një pasnjëshme të remitancave, qeveria duhet të gjejë burime të reja financimi me qëllim zhvillimin ekonomik të vendit. Ky ishte edhe materiali ka mbritur në studion e Zdip Genti Beqiri, pedagog ekonomie në UET. Mirëmëngjes Genti dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se gjej. Flasim për treguesit e fundit ekonomik të instatit që në një farë mënyre vërtetojnë zyrtarisht se jemi në krizë dhe në vështirësi të mëdha ekonomike apo jo. Si rritje GDP-s për vitin 2012 në krahasim me një vit përpara, vlera kushdo që do ta ndiqte nuk është një vlerë e keqe. 1.6 rritje GDP-s për çdo vend në, le themi, në zonën e Evropës, dhe vendin zhvillim nuk është vlerë e keqe. Por është vlerë e keqe ndoshta për Shqipërinë, për ne, si pasojë e njohjes dhe treguese për rritjen e GDP-s në vlera më të larta. Gjithsesi, unë duhet bëj një analizë disi dyshuese. Gjithë kryesisht pedagogët, ato që merren me pjesën akademike, duhet më tepër të hedhin teza dyshuese për të rritur edhe debatin. Gjithsesi, është që ka disa, unë po lexoj pak me kujdes edhe deklaratën e instatit lidhe me rritjen ekonomike. Nga ana e metodologjike, instati mat vlerën e mallrave të shërbimeve të prodhuara në një vend në një vit brenda vendit. Por nga ana teorike, ne ato e ndajmë në 4 komponentë, do më thëmë pra, pjesa e vlerës të ardhurave në vlerë monetare dhe pjesa e shpenzime, pa tjetë duhet të jenë barabarta. Pra, nëse instatë të merë atës i vlerën e rritur, ne ndajmë në 4 komponentë që janë vlerë shpenzime. Që do të ndajmë në konsum, investime, diferencën e eksportit dhe importit, dhe të shpenzime qeveritare. Duke i parë komponentët një nga një, pra duke thënë duke filluar që me konsumin, gjithë dimë që konsumin gjatë vitit 2012 ka rënë. Dhe konsumin në vlerë, në pesh, në gjithë komponentët është më i madhi. Pra ky është një tregus negativ. Ka rënë dhe argumenti mund të japë se dhe vlera që ka bërë të vëshëja në tatime është më ullët se sa një vitim më përparë. Pra nuk e kemi kapur tregusin të vëshës nga tatime. Pra do të thotë që konsumi ka rënë. Përsa i përket investime, nga Banka Qendrore ka një tregus që investimet gjatë vitit të kaluar kanë rënë gjithsesi.
Pra dy komponentet më të mëdhenj të katërshes janë në rënje. Pra i bie që peshën e kësaj rritje, që në vlerë monetare, duke pasur parasysh që Shqipëria ka një GDP prej 13 miliard dollar, i bie që 1.6 të përkthehet në rreth 200 milion dollar rritje në vitin 2012 në krahasim me vitin 2011. Dhe komponentet që kanë ndikuar, pra ishte post-telekomunikacion, shërbime, ndoshta industria nxjerrëse, si dhe disa vlerët voglat pa parëndësishme. Duke bërë një analizë pasaj të sektorit të cilët pasë ndikuar, del që përveç Vodafonit, të tre kompanit e tjera, po e heqë pak në një moment postën, të tre kompanit e tjera nuk kam bërë në një rritje të caktuar. Pra vetëm Vodafone kishte bërë një fitim prej 20 milion dolar në vitin 2012 dhe si pasoj e ndryshimit tarifave terminimit. Që binde thirjeve hyrse në Shqipëri. Pra, i bie që gati 180 milion dolar që nga shtesa e grupit industri nxjerrëse, që ne përkthejmë në industri minerare, ndoshta dhe deri diku naftë, po duket pak e vështirë. Pra, janë tregus ose pasaj dhe një tregus tjetër që ka lidhje pasaj me rritjen e shpenzimeve të qeverisë. Të komponentet që shohim në rritje, si pas Instat për herë, janë fatkeqësisht jo lajme të mira, sepse ekonomia bazohet kryesisht dhe është tregus i vazhdueshmërisë në rritjen ekonomike nëse rriten sidomos investimet. Sepse ato do të thotë rritje në kapital që do të thotë dhe më pas në përkthim në rritje ekonomike, rritje të punësimit. Pra gjithsesi kam një farë dyshimi për sa i përket treguzve tjetër dhe unë do ta theksoj dhe kjo është faktikisht për të përmendur që jemi vendi i vetmi vend që treguesit tanë, treguesit makroekonomik nuk botohen dhe nuk si thua shkopjohen dhe për të publikuar në Eurostat. Gjë që vë ca dyshime. Çfarë do thotë që listimi i gjithë treguzve makroekonomik kryesor bëhet në Eurostat duke filluar dhe nga vendet që janë pranë nesh. Kosova ka në zhvillim. Pra Eurostati mbledh gjithë dhënat e agjencive kombëtare të statistikave dhe i publikon në inflatore të veçantë. Dhe un kam parë për vitin e kaluar që kemi të dhënat, le të themi të Maqedonisë Maqedonisë janë ngjitur me ne. Të dyja janë, Maqedonia është në një recesion të vogël, pra në një ullje 0.3, Malizi është në një 0.5 rritje, që do të thotë bëm pak të dyshim të akoma më tepër edhe vlerën tonë. Ka është detyrim ligjor Genti që të paraqiten të dhënat Eurostatit? Nuk është detyrim ligjor, por normalisht është transparencë. Për që në edhe në sistem, për që në sistem më të europianizuar. Për që në sistem dhe është e çuditshme që pse dy vëndet të kryuar reshtas kanë tregus dhe janë më të besushëm në Eurostat. Malizi dhe Kosova, ne jo. Kosova jo, Malizi dhe Maqedonia, se sa ne ndërkohë që ne e kemi të mirë formuar dhe në kohë më të hershme. Qëfa ka ndikuar, Genti, në këtë situatë ekonomike të 2012-ës? Dy janë tregusit kryesor. Kemi thënë që edhe ju e përmendët në kronikën që janë ulja remitancave. Dhe remitancat për vendin tonë varen në masën më të madhe nga dy vende që janë në krizë, Greqi dhe Itali. Në fakt ka pas tendencë ulje të remitancave që më përpara, që në 2010-ën ka nisur, kanë përshtypjen. Sepse është vijimi i krizës 2009-s në këto vende që akoma edhe po vazhdon. Pra ulja remitancave ul konsumin. Dhe këto efektet nuk vinë me njëherë, po vinë nga dalë nga dalë dhe këto për ndjekim sot dhe mund të ndjekim pa diskutime dhe këti vitin, ndoshtë edhe në vitin 2014. Kjo duke dhe në tendencën e parashikimin makroekonomik që nga bërë Ministria Finansëve, duke i dhe një pesh pra një rritje më tullet GDP-s gjatë tyre viteve. Pra në qëse kemë pasu një rritje në 4-5 para 2010-ës, ta shi fillojnë një tendencë ullje. Tjetër aspekt është rritja e deficitit buxhetor, sepse paratë që duhen për të mbyllur deficitin merren nga tregu. Marrja e parave nga tregu do të thotë që tregu ka më pak para për të investuar.
Më pak do të merren nga tregu për gjithë shikuesit që nuk janë të njohur me termat ekonomik. Pra do të merren sasia parave që gjenden qarkullime disponueshme për investime si pasoj kursimit që ndodhet në banka, normalisht zvoglohet si pasoj e emetimit bono dhe thesari pra tërheqjes parave nga ky treg për të mbushur gropën e deficitit buxhetor. A ka të bëj pak a shumë edhe, le të themi, sjellja dhe psikologjia e njerëzve në gjithë këtë situatë? Genti? Pa diskutim, sepse me sa shohim ne pak të në 2 muajt e fundit, shohim një tendencë të lehtë të rritjes së kursimeve në banka, sipas raportimit të pra në çdo periudhë kemi një tendencë, një prirje për konsum dhe prirje për kursim. Bie prirja për konsum sepse njerëzit ndjejnë që është më mirë të kursesh në këtë periudhë se sa të konsumosh. Por gjithsesi edhe kjo pjesa e tendencës për kursim duhet të analizuar nëse në cili grup vjen edhe sepse mund të jetë normalisht dhe rritja e nivelit depozita si pasoj e mbajtjes parave nga biznesi për mos dashur të investosh ose të riskosh në këtë periudhë. Pra nuk është atë që vjen pa diskutim nga aspekti privat, nga masa e popullatës, po mund të vjetë nga biznesi. Po fakt ekonomistët gjen thonë që ka munges likuiditeti në treg, në mënyrë të vazhdueshme, mungon qarkullimi i paras cash. Si mund dilet nga ky rreth vicios? Nuk më mërmënda që kjo është arsyeja. Arsyeja është ndjesia e riskut, që do të thotë sa me vlerë bëhet investimin në këtë periudhë, nëse shitjet bien. Pra në qoftë se qarkullimi, konsumi bie, investimi bëhet me risk. Ndërkohë që banka qendrore me politikat e tyre monetare ka ulur patjetër normën interesi që ka bërë koston e huamarrjes më të lirë. Por gjithsesi kemi thënë që kjo ka qenë një tendencë e huamarrjes për të ndihmuar huamarrjen më të madhe që në këtë rast është qeveria. Një tregues tjetër që do të thosha i përkeqësuar është dhe niveli i papunësisë. Pra kemi gati 51.000 të papunë më shumë. Pra kjo rritja e GDP-së dhe rritja e papunësisë zakonisht shkojnë në krahët kundër. Kur rritet papunësia do të kemi edhe ulje të GDP-së. Pra janë dy tregues negativ. Gjithsesi unë do të thëj edhe një tezë të fundit, sesin që rritja e GDP-së deri në para ca kohësh quhej si një rritje e mirëqenies. Faktikisht nuk është e vërteta. Pse? Sepse rritja e GDP-së është një tregus i mirëqenies, por nuk është i ploti. Të marrë një shëmbull, qofse në GDP-në fillon me masim në rajone, në zonën, le të themi, të pjesës veriore, mund të kemi rritje e GDP-së si pasojë e zhvillimit industrial, po edhe prerjes së drurve. Sepse vlera që merret nga prerja pyjeve, do të jetë vlerë për rritjen e GDP-së. Ndërkohë që vetë mirëqenia, pra ndryshimi i klimës, ndryshimi i sistemit, do të cili probleme ekonomike. Pra GDP-ja është një tregus i mirëqenies, por nuk është i plotë. Por rënja e konsumit a është një tregues i mirëfillt i mirëqenies? Kur kemi raportohet për rënjen e konsumit. Po, është ka, domethënë, lidhet me sensin se si e percepton konsumatori. Pra konsumatori fillon dhe dyshon në të ardhmen e tij, si pasoj të kurret në konsum. Dhe normalisht kjo është një konsumi është vlera më e madhe, pjesa e luanit e gjithë komponentëve. Si e tillë normalisht është një tregus i tendencës edhe të zhvillimit të rritjes GDP-së. Gendi, ndërkohë në 2012 Banka e Shqipërisë ka bërë disa ndërhyrje në fakt me politikat e saj, ka bërë thirrje të vazhdueshme për të rritur konsumin. A e kanë dhënë efektin e duhur të gjitha këto ndërhyrje të bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë në ekonominë e vendit? Ka dy mënyra për të nxitur këtë. Ka mënyrë me politika monetare, ka mënyrë me politika fiskale. Siç duket, në një vit e gjysmë rresht ndërhyrje në uljet e normat interesit nuk kanë ndikuar në rritjen e investimeve. Si pasoj që të funksionoj i gjithë sistemi, duhet kemi ndërhyre në politikat fiskale. Nuk mund kemi ndërhyre do të në politikat fiskale të forta tashmë, sepse bugjetin ndodhet në gjendje të vështirë. Pra, ti thuash qeverisa që fillo meru me politikë fiskale të fort, është e vështirë, sepse ajo kërkon të mbledhë sa më shumë të ardhura për bugjetin. Por, normalisht duhet bërë kujdes në atë që është theksuar së shumë të kohët e fundit, pra politikat fiskalit të ndjekura deri më sot kanë krijuar shumë hendek. Kanë krijuar hendek sepse barra kryesore e taksës ka në pjesën e varfër.
në pjesën e mesme dhe dvarfet të cilat normalisht janë dhe ato që pjesa më e madhe dhe pjesa që ndikon drejt në konsum. Pra ne duhet të stimulojmë politika fiskale rritjen e konsumit, pra t'i lehtësojmë ato nga taksat. Është e kuptueshme që jo t'i ulim taksat në përqindje, por t'i rialokojmë ato në segmente, në grupe të tjera të cilat janë në një mërqenë më të lartë. Po për 2013-ën çfarë mund themi? Do të kemi pak a shumë të njëjtën situatë ekonomike apo do të kemi tregues të përmirësuar? Dyshoj që do ketë tregues të përmirësuar, sepse edhe vet është vit elektoral. Si vit elektoral kemi një tendencë të përkeqësimit të deficitit buxhetor, si pasojë shpenzimeve që bëhen në lidhje me fushatën, kemi një impas të caktuar që do jetë para dhe pas zgjedhjeve dhe normalisht një zhvillim ose më pas një risi, ndoshta me politikat të ndryshme makroekonomike, fiskale, monetare, duke filluar le të themi nga fundi verës, me krimin e një qeverie të re, e kujdo qoftë, si do qoftë, pra me një vizion të ri. Tregusit janë në përkeqësim. Remitancat që normalisht gati 1 miliard dollar e më shumë që hyni në Shqipëri, do të thoshte një pjesë e madhe e GDP-së. Kjo ka rënë. Pra një rënje GDP-s i vjet dhe këti faktori determinant. Si pasoj, nuk shojmë kur që të ketë një përmirësim të, ose të kemi remitanca në rritje, pra të kemi prapë remitanca në rënje. Tjetër aspekt është që normalisht në qofë se para 10 apo edhe më pak vitesh, popullësia jo në re dhe në rritje që kërkon të vënde pune kishtë mundësin edhe të emigrimit, këto mundësit tashmë janë të kufizuara. Si pasoj, kjo do të rrisë nivelin e papunësisë brenda. Sepse, numri atyre që kërkojnë punë në vit pas viti, që edukohen ose hynë në moshën e krahut të forcës punës, rritet, ndërkohë që vetë ekonomia strukturore nuk ja bën të mundur të thithit të gjithë krahun e punës lirë që fillon e krijohet çdo vit. Pra normalisht, hendeku i papunësisë do fillojë të rritet. Kjo është prapë dhe një tregus përkeqësues. Faleminderit që ngjeni ishte sot me ne. Mirë, të dashur shikues, tani do të kemi një shkëputje publicitare, do të kthehemi vetëm pas pak për të folur për ndryshimin e balancave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe në KZ-t e të gjithë qarqeve të vendit tonë mbas aleancës PS-LSI.